Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Gruaja më e mençur në botë zbulon 9 sekrete për të hequr dhjamin në trupin tuaj. Marilyn von Savant ka ofruar një zgjidhje të veçantë në problemet e femrave të cilat mund tjetë edhe mbajtje e trupin në formë. Problemi sot përfshin femrat që dëshirojnë të mbajnë trupin e tyre në formë të mirë. Por kjo grua ka arritur t'ia përgjigje duke regjistruar në librin Guinness të rekordeve si gruaja me inteligjencën më të lartë në bashkëpunim me një sër projektesh për të rritur ndërgjegjësimin e njohurive dhe metodologjive duke përmirësuar vetdijen e dietave në mënyrë se si të ushqeheni në 3 dekada duke kontrolluar kështu edhe problemet e trupit tuaj. Por kjo grua ka vënë fokusin në problemet më të zakonshme të grave që kanë me trupin e tyre, duke ofruar përgjigje të sinqerta që garantojnë humbjen e peshës. Ajo citon, haroni snack. Nëse dëshironi të mbani trupin në form, haroni konsumin e ushqimeve të shpejta dhe hiqni menjëherë ato nga shporta juaj. Raftet e kuzhinës duhet të mbushen vetëm me ushqime të shëndetshme për 3 dekadat në vijim, kështu mund të keni qelësi në një trupi më të shëndetshëm. Ikni nga konsumi ndërmjetëm i vakteve ushqyese. Ndërmjet vakteve ushqyese mos konsumoni diçka tjetër po thjesht një filxhan çaj. Dhe në të kundërt nga fakti se darka duhet të ahet e varfër, kjo këshill mund të shijohet në të gjitha vaktet ushqyese që dëshironi, sepse ushqimi është i dobishëm për trupin kur jeni uritur, por jo kur kërkoni të ushqeheni pa orare. Largohuni nga pijet e ftohta kalorike, lëngjet dhe qumshti. Merlin i toleron vetëm gjatë mëngjesit, por mund të përmbajeni nga pirja e lëngjeve me akull. Ajo thekson se lëngu i holl nga akulli duhet të përzihet me ujë dhe të humbas shijen e plot. Përveç kësaj, temperatura e ujit 22 gradë është mjaftueshme për të ftohur trupin. Asnjëherë mos tentoni të pastroni pjatën. Ekspertja rekomandon konsumin e racioneve më të vogla ushqyese dhe të mos e fshini të rësisht pjatën nga konsumi ujit, por edhe i ushqimit të fort, mos tentoni që gjithmonë të lini diçka në pjatë. Gëzoi uni darkës. Duke qenë se kënaqësia e ushqimit me miq dhe familjar në periudhat të darkës po zbehet gjithmonë më shumë, duke ikur kohës së vonshme për konsum, por Merlin konstaton se nuk duhet kjo që të na pengoj të shijojmë darkër, por gjithmonë mos nxitoni ta teproni, gjithçka duhet ta konsumoni në sasi dhe cilësinë e duhur. Vlerësoni ushqimin dhe kënaqësinë me secilin vakt ushqyes. Nëse e doni ushqimin, atëherë ju do të kënaqeni gjatë përgatitjes së secilit vakt ushqyes duke shijuar aromën dhe shije. Kjo do ju kursejë dhe do ju ndihmojë që të evitoni fryrjen e barkut dhe shtrëngimin e zorrëve. Qëndroni në përputhje me shprehit tuaja. Fundjava është zakonisht me oazin e relaksimit, ashtu si që ndodhe dhe me lirimin e frenave sa i përket ushqimit. Ekspertja këshillon që të përmbajeni në mënyrë rigoroze në lidhje me orarin e ngrënjes, si dhe të shtoni ecjet ose aktivitetin fizik gjatë kohës. Mos nënvlerësoni kalorit që konsumoni. Ushqimi i shëndetshëm në vaktin ushqyes nuk përfshin konsumin e tepërt të ushqimit, gjë që është një gabim i madh i dietës ushqyese. Njerëzit nënvlerësojnë kalorinë. Merlin vlerëson se një mëngjes në drekë me lehtësi 250 kalori mund të ndikojë gjithashtu edhe në peshën tuaj. Hani vetëm ushqimin që ju e meritoni. Asnjëherë mos hanoni ka ushqimi të keq. Trupi juaj meriton vetëm më të mirën. Pra, haroni pastat, sanduiqet dhe yndyrat dhe biskotat e pashëndetshme. Përqendrohuni tek ushqime natyrale siç mund të jenë fruta dhe perimet për të ndihmuar gjithashtu edhe në një peshë më të mirë trupore. Zakonet e të ushqyerit janë mjaft të rëndësishme dhe në peshën më të mirë trupore. Ekspertët tregojnë se ushqimet e pasur me fiber luajnë një ndihmë të madhe edhe në reduktimin e yndyrnave trupore. Studimet kanë treguar se konsumi e 10 gram fiber në ditë ndihmon shumë për të luftuar dhjamin në zonën rreth mesit, prandaj duhet të konsumoni sa më shumë bizele, fasule, qiqra e të tjera, si shumë fruta dhe perime me lëkur, po ashtu dhe tërshër. Disa ushqime me nivel të lartë fibrash janë super ushqime të vërteta. Konsumoni ushqime që përmbajnë proteina. Proteinat ju mbajnë të ngopur për një periudhë më të gjatë kohore dhe janë gjithashtu të mira për t'u tretur.
është llogaritur se për të siguruar 100 kalori nga ushqimet proteinike, trupi duhet të përdorë 30 kalori. Kjo është një arsye përse shumë lista përmbajnë ushqime si koshti, mishi pa dhjam, vezët, peshku ose fasulet, legumet dhe arorët e farat, si dhe perimet e posaçme. Një vezë për shembull përmban deri në 7 gram protein dhe një gotë kuinoa ka 8 gram protein dhe 5 gram fiber. Ara gjithashtu përmbajnë proteina dhe yndyrna të shëndetshme, të gjitha janë të shkëlqyera për të konsumuar midis vakteve dhe për të mbrojtur organizmin tuaj. Konsumoni ushqime të cilat janë në përmbajtje të mirë edhe të ujit. Këto ushqime zënë hapësira më të mëdha në stomak. Shumë fruta dhe perime përmbajnë shumë ujë dhe element ushqyes që nuk përmbajnë shumë kalori dhe kjo është një arsye pse janë pothuajse në çdo listë, sidomos edhe përfshirja e shalqinit në dietën tuaj ushqimore, duke ju ndihmuar që të keni një përqendrim më të mirë të vlerave të tij. Frutat e tjera që përmbajnë shumë ujë janë qitro, pjepri, portokalli. Perimet që kanë përmbajtje të lartë të sasisë së ujit janë trangulli, sallata jeshile, shelino, kungull, domate, lakret e tjera. Këto lloj frutash dhe perimesh duhet të shtojnë në dietën tuaj për të eliminuar edhe yndyrnat e tepërta. Duhet të përfshini edhe ushqimet e nxehta dhe pikante në dietën tuaj si një ndihmë vërtet e mirë për trupin. Ushqimet pikante dhe të nxehta mund të jenë gjithashtu një mënyrë shumë e mirë për të konsumuar. Nëse ushqimi juaj është pikant, atëherë do të konsumohet më pak në sasi, gjithashtu pikantët përmirësojnë edhe metabolizmin. Por kjo nuk do të thotë se duhet ta tepëroni me përdorimin e tyre. Është e rëndësishme që në dietën tuaj të keni edhe ushqime të cilat janë mjaft të mira për shëndetin e stomakut. Por ka edhe ushqime të cilat duhet t'i evitoni, siç janë drithrat e përpunuar. Drithrat mund t'jenë të shkëlqyera për shëndetin dhe sipas piramidës ushqimore ato zënë pjesë tepër të rëndësishme në dietën tuaj. Ato mund të ulin rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe të rregullojnë në sistemin tretës, duke ju ndihmuar të menaxhoni peshën. Por nëse ju konsumoni drithrat e gabuar, mund të shtoni në peshë. Drithrat e përpunuar si buka e bardhë, oris i bardhë, makaronat dhe të tjera janë armiqtë e dhjamit në stomak, prandaj duhet t'i reduktoni dhe të konsumoni drithrat integral. Evitoni konsumin e pijeve me sheqer. Pijet me sheqer janë armiqtë e shëndetit. Megjithëse janë një formë lëngu shumë e kënaqshme për shumë persona, ato mund të jenë një nga produktet më negative të shëndetit tuaj të përgjithshëm. Një shishe me pije me sheqer mund të përmbajë 200 kalori, ekuivalente edhe me një cheeseburger. Ato gjithashtu shtojnë rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe diabeti. Reduktoni konsumin e vajit vegetal dhe margarinës. Ashtu sikurse edhe drithrat, vajrat janë të rëndësishëm për shëndetin, por vetëm nëse konsumohen edhe lloji i duhur i tyre. Vajrat e përpunuar janë të mbushura edhe me kalori në stomak që mund të djegë dhe mund të krijojë probleme. Këto vajra do të rrisin rrezikun e kolesterolit të keq. Vaji i ullirit, i susamit dhe i lirit dhe i arës së kokosit janë gjithashtu mirëbërëse për dietën tuaj të shëndetshme. Yndyrat nga prodhime shtatzore gjithashtu ndikojnë përkeq në çështjet tuaja. Yndyrnat e shëndetshme nga arat, peshku, por edhe farat mund të bëjnë mrekulli për shëndetin tuaj. Evitoni yndyrat që vijnë nga mishi, gjalpi dhe qumshti. Ushqimet e skuqura gjithashtu janë vërtet të dëmshme. Ato janë të dëmshme pasi shtojnë rrezikun e obezitetit dhe problemeve të tjera të rënda. Ushqimet e skuqura jo vetëm që nuk kanë vitamina dhe minerale, por kanë në përbërje të tyre kimikate tepër të dëmshme, të cilat ndikojnë negativisht edhe në shëndetin tuaj, i cili mund të ndikojë edhe në shëndetin kardiovaskular. Alkoli është një tjetër produkt i cili duhet të evitohet nga dieta juaj nëse doni të keni një peshë më të mirë. Alkoli përmban sheqerna të cilat janë edhe të dëmshme dhe mund të krijojnë fryrje barku. Brumrat duhet të konsumohen në sasinë e duhur. Ëmbëlsirat, biskotat, byreku e të tjera janë të gjitha ushqime të cilat ju shtojnë edhe në fryrjen e trupit dhe krijimin e komplikacioneve, siç mund të jetë edhe dhjami i barkut. Evitoni sa më shumë ëmbëlsira dhe brumrat për të pasur një peshë më të mirë. Ushqimet e kripura janë gjithashtu të dëmshme.
Vëmendje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos të zëvendësojnë në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake ndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tuaj.